Përshëndetje nxënës të dashur. Ja ku po takohemi sërish në lëndën Edukim për Shoqërinë 1. Tema që do të zhvillojmë sot është Unë me shokët e mi. Të gjithë ne kemi shok apo jo? Shok ose shoqe? Të gjithë ne, ose pak ose shumë shok, i kemi qoftë në lagje, qoftë në klasat tona, edhe vllain dhe motrën mund ta kemi edhe në rolin e shokut shoqes. Edhe në rolin e vëllajt dhe të motrës apo jo. A jetojmë dot ne të vetmuar dhe pa shok? A kalojmë dot kohë të lumtura dhe të gëzuara pa shok, duke luajtur, duke u kënaqemi dot neve pa shok? Në figurë shohim disa kafsh nga një film vizatimor. Këto kafsh, edhe këto janë shok dhe shoqe së bashku apo jo? Pra edhe këto kafshët në pyll apo dhe kafshët shtëpiake ka nevojë për njëri tjetrin. Besoj se të gjithë keni dëgjuar shprehjen delen që ndahet nga tufa e ha ujku, apo jo? Pra edhe delet rinë së bashku për të kënaqur më shumë, për të mbrojtur me njëra tjetrën, për të qenë më të sigurta pra njëra tjetrës, pra për të kaluar si kohë të mira, ashtu edhe kohë më pak të mira me njëri tjetrin. Pra dhe kur s'kemi nevoj, dhe kur kemi nevoj, dhe kur jemi të mërzitur, edhe kur jemi të gëzuar, neve gjithmonë na qëndrojmë pran shokët tanë. Çfarë kemi mësuar? Mësuam më në temën e kaluar që neve zbatojmë rregullat për një bashkëpunim sa më të suksesshëm. Çfarë ishin këto rregulla? Si mund të realizohet bashkëpunimi? A mund të kemi një bashkëpunim të mirë nëse nuk zbatojmë disa rregulla? Në çdo moment në shoqërinë tonë kemi nevojë për rregulla. Kemi rregulla kur ecim rrugës. Kemi rregulla kur kalon makina, a duhet të ndaloj këmbësori, a duhet të ndaloj makina. Kemi rregulla në shkollë, rregulla në punë. Pra, në çdo vend kemi rregulla. Pse? Sepse rregullat na ndihmojnë që ne të bëhemi njerëz më të mirë, më të sjellshëm, më të suksesshëm, më të ndërgjegjshëm. Ndajmë gjëra me të tjerët, punojmë së bashku për të realizuar qëllimin ton dhe dëgjojmë njëri tjetrin me vëmendje, kemi përmendur këtu. Por thamë që kishim edhe rregulla të tjera të bashkëpunimit apo jo. Si për shembull, japim ide, mbajmë qëndrime ndaj ideve, por respektojmë të gjitha idet e njëri tjetrit. Tjetër, çfarë rregullash bashkëpunimi kemi? Marrim pjesë në mënyrë aktive në bashkëpunim, në punën me grup që duhet të realizojmë. Çfarë shohim në figurë? Në figurë shohim një mësuese me disa fëmijë. Gjëja e parë që ne bëjmë kur shkojmë në shkollë, cila është? Përshëndesim. Përshëndesim të gjithë shokët dhe shoqet, si dhe mësuesen kur shkojmë në shkollë. Pra, përshëndetja është forma më e bukur e të nisurit të një dite të re. Është forma më e bukur për t'i treguar tjetrit që edhe ti po interesohesh, po kujtohesh, ke rëndësi dhe ai tjetri ka rëndësi për ty. Çfarë shohim te kjo figurë? Të gjithë këta fëmijë përreth një libri. Pra shok dhe shoqe duke mësuar së bashku, duke marrë dije së bashku, duke ndarë një huri ide me njëri tjetrin, duke zhvilluar sa më shumë imagjinatën. Sa më shumë të marrim mendime nga njëri tjetri, aq më shumë mund të zhvillohet imagjinata jonë, aq më shumë ide mund të na vinë në kokë për tema të tjera në vazhdim. Çdo fëmijë ka nevojë për shok dhe shoqe. Çdo lloj fëmije, nuk ka asnjë fëmijë në botë që nuk ka nevojë për një shok ose për një shoqe. Pra minimumi për një shok ose një shoqe, të gjithë kanë nevojë. Të gjithë kanë nevojë për të folur diçka me shokun, shoqen, diçka për të cilën nuk kemi folur me asnjë njerëz tjetër.
çfarë shohim te këto figura? Kemi në ekran tre figura. Në figurën e parë, mësuesi apo shpjegon mësimin dhe fëmijët janë duke dëgjuar me vëmendje, duke respektuar me vëmendje, duke bashkëpunuar me njëri tjetrin dhe duke dhënë ide për mësimin. Në figurën e dytë, dy vajza janë si duke luajtur së bashku, ashtu dhe duke mësuar. Pra, mësojmë duke luajtur. Marim dije dhe njohuri, ndërtojmë dije tonë në bazë, mbi lojën njohuri tona të më parshme, pra duke u kënaqur që të mos na bëhet i mërzitshëm mësimi, po të na bëhet i gëzueshëm. Dhe fotoja tjetër është mësuesja me fëmijën duke realizuar një pikturë të përbashkët, si të dëshirojnë ata. Pa tjetër që duke dëgjuar njëri tjetrin që të dalë një pikturë, një mendim i përbashkët. Të gjithë së bashku mësojmë dhe luajmë pra duke u kënaqur. Po te kjo figurë këtu, ne thamë që të gjithë ne kemi nevojë për shok dhe shoqe. Të gjithë ne kemi nevojë. Por jo të gjithë shokët dhe shoqet tona janë të ngushtë apo jo. Zakonisht vetëm një ose dy shok, shoqe të ngushta kemi. Me to flasim edhe gjëra të cilat nuk i flasim me shokët dhe shoqet e tjera. Me to kalojmë më shumë kohë, për ta na merë më shumë malli. Çfarë ndodh kur ke një shok apo një shoqe të ngushtë? Si mendoni ju? Çfarë tregojnë figurat këtu? Kjo figurë këtu tregon një fëmijë të mërzitur i cili nuk e ka shokun shoqen e saj e tij të ngushtë, pranë që ta ngushëlloj, ta ndihmoj, ta çmërzis, ta ndihmoj të ndihet më i gëzuar. Ndërsa kjo vajza këtu e ka shokun e ngushtë afër. Ai është pranë saj kur ajo mund të jetë mërzitur, mund të jetë vrarë, mund t'i dëmtuar, pra mund t'jetë një dëmtim fizik ose dëmtim i brendshëm, pra mund t'jetë mërzitur me diçka, mund të ketë ndonjë problem. Dhe shoku, çfarë bën? Shoku i ngushtë, shoku i ngushtë ndodhet pranë nesh kur ne kemi nevojë për ta, apo kur ne jemi të mërzitur. Kur jemi të gëzuar pa tjetër, sepse është më e lehtë, apo jo, për të dyja palët, pra për të dy shokët është më e lehtë, kur ne jemi të gëzuar, të kalojmë kohë së bashku, të luajmë së bashku. Pjesa më e vështirë është të kalojmë kohë së bashku, kur ne jemi të mërzitur, apo jo. Dhe pikërisht këtu, tregohet shoku, shoqja e ngushtë. Sa më pranë nesh të qëndrojnë, sa më shumë të kujdesen për ne, sa më shumë ide mendime, fjalë të ngrohta të na thonë, që të na ndihmojnë kur ne kemi probleme, që të na ndihmojnë me ndonjë zgjidhje, që të na ndihmojnë kur jemi të mërzitur e të tjerë. Çfarë veprimi është ky këtu? Nuk besoj se është një veprim i bukur apo jo. Çfarë po bëjnë fëmijët? Mund të jetë një klasë që mësuesi është duke shpjeguar dhe pas kurrizit të mësueses kryhet ky veprim, por mund të jetë një klasë që mund të ketë një pushim për 5 minuta dhe fëmijët janë duke kryer këtë veprim. Çfarë duhet bërë në këtë rast? Dhe çfarë duhet bërë në rastin e dytë të kësaj fotos që dy shok janë duke u zënë në klasë? Duke u zënë në klasë këta dy shok, mërzisin mësuesen, dëmtojnë njëri tjetrin, mërzisin prindrit, pra mund të lëndohen edhe nga fjalët, por edhe nga veprat, mund të vriten në fytyrë, në pjesët e tjera të trupit. Tjetër çfarë ndodh? Nuk tregohen më pas të vëmendshëm në mësim sepse e kanë mendjen tek zënka që ndodhi. Bëhen problem dhe mund të prishin mësimin në vazhdim. Çfarë është? Cili është një rregull tjetër, jo i shkruar, por që duhet të ekzistojë në mes të shokëve? Nuk zihemi. Nuk prishim mësimin apo shoqërinë tonë. Nuk është e nevojshme që ne të zihemi me fjalë apo
me vepra me njëri tjetrin. Ne shumë thjesht mund të diskutojmë diçka për cilën nuk jemi dakord, mund të flasim për të, mund të komunikojmë edhe me mësuesin apo prindrit tan për të marrë një këshill, nëse jeni mërzitur me ndonjërin prej shokëve apo shoqeve, por në asnjë lloj mënyre nuk duhet të zihemi, sepse më shumë mërzitemi, më pak kohë kalojmë të gëzuar e të kënaqur pastaj. Dhe ka shumë dëme të tjera. Në foton, në ekran, shohim tre fëmijë duke lexuar një libër. Ne e dim shumë mirë që libri na jep dije. Dhe një njeri që në hapat e parë të jetës e deri në hapat e fundit të jetës së tij vazhdon të mësoj, të mësoj, të mësoj gjatë gjithë jetës, të marrë dije. Edhe të rriturit marrin dije, edhe të veshlit marrin dije, edhe prindrit, edhe mësuesit, edhe çdo lloj personi gjatë gjithë jetës së tij vazhdon të marrë dije dhe njohuri. Të gjithë bëjmë gabime, qoftë fëmijët, qoftë të rriturit, e rëndësishme është që ato gabime ti pranojmë dhe ti rregullojmë. Të mundohemi mos t'i përsërisim më. Të përdorim fjalët e nevojshme kur kërkojmë diçka, të përdorim fjalët e nevojshme kur kemi bërë një gabim dhe për të përdorim fjalët e nevojshme kur kemi nevojë të falenderojmë për diçka. Pra, sillemi mirë, sillemi bukur me njëri tjetrin duke përdorur fjalët e duhura. Në këtë mënyrë edhe shoqëria zgjat më shumë, në këtë mënyrë edhe koha kalon më bukur dhe më shpejt, edhe gëzimi jon është më i madh. Nëse mungojnë këto fjalë, nëse mungojnë këto vepra të bukura, atëherë dhe koha që ne do kalojmë qoftë në lagje, qoftë në shtëpi, qoftë në shkollë, do të jetë më e kufizuar, më e mërzitshme. Detyrë. Çfarë do të marrim si detyrë tek tema e sotme? Unë me shokët e mi shprehim nëpërmjet një vizatimi, një veprimtari që kryem me shokun apo shoqen ton të ngushtë. Pra, çfarë veprimtarie të doni ju që e kryeni me shokun apo shoqen tuaj të ngushtë dhe zakonisht nuk e kryeni me shokun apo shokët tuaj të tjerë? Faleminderit. Uroj t'ju ketë pëlqyer mësimi sotëm. Shpresoj të shihemi sërish bashkë. Miru takofshim.